Grev të nisur prej infermierit, ai ka raportuar sot në Komisionin për Shëndetësi në Kuvendin e Kosovës, ku ndër të tjera është pyetur edhe në lidhje me rasin e vdekjes së 4-vjeçares nga Gjakova. Ministri i Vitia ka sqaruar se në bazë raporteve cilat i posedon edhe prej spitalit të Gjakovës, por edhe prej atyre prej QKUK-s, nuk bëhet fjalë për neglizhencë nga stafi mjekësor. Në raport nga spitali Gjakovës, përshkruan veprimet e ndërmarra nga ekipi i mjekve orë për orë nga ora e sakt e pranimit, që ka qenë data 16 shkurt 23:45 minuta, ku është pranuar pacienta pas udhëzimit nga QMF në Gjakovë. Sipas raportit, pacientja prej momentit të pranimit dhe gjatë qëndrimit në spitalin e përgjithshëm në Gjakovë, është ekzaminuar nga 7 mjek nga lëmitë ndryshme, marë parasysh se nuk dihej qartë shkaku i gjendjes dhe sipas anamnezës nga prindrit, mendohej se ka pasur dhunë fizike mbi të. Ndërkohë që nga ekzaminimet e mjekve, gjatë kësaj kohe nuk po paraqiteshin shenja të dhunës që mund të korespondojnë me gjendjen e vajzës dhe shpjegimin që kishin dhënë prindrit.